si u shdukon gjurëmet e fshatrave dhe mahalëve shqiptare të Kumanovës. Mahalët dhe sokaqit të vjetrat të Kumanovës ishin Parosh, Endek, Mehmet Beg, Orta Bunar, Bedinje, Veles, Karap, Nova, Likova, Teke, Tatar dhe Muajar. Këto ishin mahalle që e përbënin qytetin e Kumanovës gjatë periudës Osmane. Këto gjinden në arkivat e Macedonis, por nuk shkuajnë për shqiptarët e asnjë një mahalleje. Shkruajnë vetëm për pak ato slavë që kanë banuar në këto lagje. Pas vitit 1912, shqipetarët kërësisht ato që qeverisnin në krye qitet, të frikësua nga ardhe u shtri serbe, masovikisht kisht largohen nga shëndrat e qytetve të Kumanovës dhe të Shkupit. Sigurisht, gjithë populata deri para viteve 1920 është shpërngullu kretësisht dhe i njëjt i vënd pasaj është mbushur me kolonizator serboslav dhe ata kanë në zhdukur që të gjumë shqiptare. Kërkimet më të reja në arkivat e Stambolit, na japin gjëndjen që në mesin e shekullit të 19, në tematutat e defterve të vitit 1824-1855, në Kumanova të regjistruar si kasaba në kuptimin administrativ në kuadr të ajajletit të shkupit, ishin të regjistruar gjithsesi 472 familje ose 2360 banor që jetoj në qytetë. Nga ato 220 familje, ose 1200 banor, ishin musliman dhe kanë banuar në mahalën me Medbek dhe mahalën Orta Bunar, kurse 232 familje, ose 1160 banor, ishin të kryshterët dhe banonin në mahalët Varoshën e Eprëm dhe Varoshën e Postër. është e interesante se dhajnë numër i kryshterve që përmëndëm ishin shqiptar të kryshterë. Serbët, slavët, filluan të vinin pas vitit 1912. Një piesë e vogën e këtyre shqiptarve të kryshter, u islamizuan dhe pjesa më e madhe e tyre duke pare aferësin fetare u asimiluan në Sërbë, Bulgarë dhe Macedonë. Po të bëtë, sot Macedonazve, Sërbëve dhe në Balkan analiza të gjenëve, të dëne asë, 70% do të dalin më original bërora. Por sot në qytetet dhe provincat e Macedonis, këto lagje pra këto mahalë nuk egzistojnë. Ato janë fshirë nga Macedonasit. Pra si qikoj, gjatë historis, gjatë u dhe heqeve të ndryshme dhe sundimeve të ndryshme, shumë gjëra janë asimiluar. Pa tjetër që ato duke bërë këto shduke dhe fshirje, dërmjet politike së tyre kanë përhapur ato qfar kanë kryuar dhe me kalimin e kohës ajo është e rritur dhe zgjeruar dhe sot nga të regohet si fakt real. Por, në këto zona, su donë të fisi arberor i gropajve. Me gjithë këto të dhëna janë është dukur të gjitha dhe nuk ka rënje për momentin.